Edhe pse prej 100 vitesh nuk është më mes të gjallëve, emri dhe krimtaria e tij vijon të tërheqë vëmendjen e lexuesve. Bëhet fjalë për një prej shkrimtarëve më të shquar të shekullit 20, Franz Kafka, figura e të cilit është përkujtuar në një aktivitet në Tiranë mbas ditën e kësaj të martë. Franz Kafka në Shqipëri ka sjellë në vendin tonë edhe studiuesen çeke, Marketa Malishova, dhe atë austriake, Charlotte Eigner, të cilat kanë ndarë për të pranishmit fakte interesante për shkrimtarin në vitet e fundit të jetës. Franz Kafka, këtë vit është në qendër të 10 aktiviteteve, jo vetëm në Çeki, Austri dhe Gjermani, por në mbar botën, pasi përkujtohet 100 vjetori i vdekjes së tij me moton 100 vjet pa Kafkën. Kafka është një figurë shumë e njohur në të gjithë botën. Figura dhe letërsia e tij vazhdojnë të jenë një enigmë që përpiqemi gjithmonë t'i afrohemi për ta zbërthyer. Ai ishte shumë i sëmurë me tuberkuloz, çka i preku edhe laringu në 10 javët e fundit të jetës së tij, dhe kjo bëri që të shkonte në një sanatorium në Austri për t'u kuruar. Unë kam ardhur këtu si anëtare e bordit të shoqatës Franz Kafka të Austrisë. Paku para vdekjes shënohet edhe dashuria e fundit e jetës së Kafkës, e cila qëndroi me të deri në momentin kur shkrimtari mbylli sytë. Për fat të keq, ai nuk mundi të kishte asnjë vit të plot me të dashurën e tij, Dora Diamanti, e cila vinte nga një familje hebreje lindore e hasidike. Megjithatë, ata u lindën ngushtë me njëri tjetrin dhe Kafka donte që të martohej me të. Ai shkroi edhe një letër babait të Dorës ku u tregua shumë i sinqert, duke i thënë që ishte shumë i sëmurë dhe i varfër, dhe përgjigjja e babait të saj ishte jo. Për të shënuar janë edhe disa fakte të tjera interesante të jetës së Kafkës në këtë periudhë. Një ndër ta është edhe që mjeku i cili e kuronte për laringun ishte i njëjti që kuronte Sigmund Freudin. Ndërkohë Kafka, të cilit i ishte ndaluar të fliste për shkak të problemeve shëndetësore, i hidhte të gjithë mendimet e tij në një blok shënimesh. Aty dëshmohet se ai deri në momentet e fundit kishte humor dhe ishte i dashur dhe i ëmbël. Aktiviteti i kësaj të martë u shoqërua edhe me një ekspozitë të titulluar Kafka në koleksionet e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, ku shfaqen të gjithë botimet në shqip të librave të shkrimtarit.